Se nuk e lavdoj Valin let. Kam pasur një moment në jetë që më ka bërë të skuqem nga turpi. A të ka ndodhë në herë? Qa ki bo? Qa s'kom bo? Që ke bo pe di, po që e skuqi s'po ma merr menja, bre, se ti qysh ti je ma e drejt për drejt. Më E, ka moment ndodhë me funny, presidentin Rugova. A po, pse qa ka ndodhë? Më ka thonë me një moment, kesh vizit, tha, je bo e egër. Okej. Kur njetë ma shumë marre nuk më ka ardhë. Wow. Kërkujna në botë. Edhe më priti, më priti, unë e ula atë njeri, jo që e kam respektu, po ka shku deri në ekstrem respekti për të, tha po më pëlqen shumë. O, zot. Wow. Përveç kësaj, a mbon, e cila është fjala që e mbon mend e ti? Se ka shumë momente e ki nda edhe më herët, por diçka që shënon shumë figurën e ti të ti. Po, gjithmonë na e ka përsërit ato që duhemi me sakrifiku për liri, demokraci, pavarësi. Wow. E vërtet. Ende e fol me të njëjtin emocion kur fol për presidentin.